njëri më i madh. E bën Huffington Posti, ju a bëjnë të gjitha mediat ndërkombëtare, që të keni turpin që arrini sot dhe flisni sot për arritje dhe për kanal. Qetësohu, se mbledhi ne pa justifikuar. Qetësohu, do qetësohu. Këtë turpin mbaj për vete, qetësi se nuk flitet me këtë gjuhë. Që mos ju shoh ty ty ha zoti blendi. Po, keni sot duke paguar miliona dhe miliona vetëm për gjëra tuaj. Ndoshta jo. Po, Gjela, i dëgjova. Mi po, sot arrita një konkluzion që e kisha dyshim. Ti je njëri konkluzion. Lul Basha e kisha kuptuar që një femër imitonte, imito ka këtë. Si që tje, pra problemi është, këto janë sallat fjallës, e kupton, nuk kanë asnjë gjë lidhje, nuk hynë në bisedë të replik politike, të lutem. Replika politike, flasim për kanabisin. Po, foli për emergjencën e kanabisit. Po, hera ma qarë emergjencë, kush i mbjell? Zotri, duhet jemi korrekt dhe të moralshëm. Kush e mbjell? Kanabisin. Jo, kush del garant që do ta trafikojë? Jo, del më garant, jo dhe më. Kush organizon? Po, kush organizon? Filozofia moderne ka një dhe duhet dish bësh pyetje. Kush organizon? Kush e mbjell? Pastaj vim te trafiku. Kush e mbjell jo, këtë? Jo, po ai nuk e mbjell, po nuk ka garanci që trafikon. Del më tani, një minutë tani. E mbjellin fshatarët, zotëri. Po. Po mbasi kanë tregun sigur se flet për tregun. Ore, do më lësh ta vazhdoj deri. Do vazhdojmë, vazhdoj. Tani mba mendimi këtë, kishte dëgjuar ndonjëherë këtë bisedë jo. Dëgjoj edhe këtë. E atë kishte dëgjuar, e flasën edhe gjithë shoferët e taksit. Ti thua se mbjellim fshatarët. Një minutë. Po sa jap minutazhin fare. Po lima një minutë do të dëgjuam tani ato këtu. Që thua mbjellim fshatarët. Do lutem, do vazhdoj. Ti sot merr ato gratë dhe vajzat. Merr, dëgjuam. Dhe 15 vjeç dhe mbjellim fshatarët kur. Atëherë do më lësh ta bëjmë analizën ndryshe nga të tjerët. Ndryshe